Jam përmes kaltërsis, Shqipëria ime, ja ku është. Për shëndetje të gjithve, jam soprano Ramona Tullumani. Kote fundit, në këto situatet të vështira që po kalojmë, me disa video të ndryshme, me djalin tim, duke kënduar, jam munduar të krijoj pakës gëzim në këto situata të vështira, duke treguar pak nga ato momentet e bukura që ne mundohemi të kalojmë në shtëpi, duke kënduar diçka, duke gatuar diçka, duke lexuar një libër, duke parë një film të bukur. Unë e di që ne po kalojmë momente shumë të vështira. Për të gjithë janë shumë të vështira, por këto momente po na mësojnë gjëra të reja, po na mësojnë të gatuajmë. Ne femrave që ndoshta në ditët e zakonshme jemi të zëna me çfaqe, me karrierën tonë, me punë të shumta. Mundohuni të qëndroni sa më shumë me familjarët tuaj, të bëni gjërat që më përpara nuk i keni bërë. Dhe presoj që ta shijoni pak, të thuash ta shijoni ndoshta është shumë e madhe, por në një farë mënyrë të shijoni njëri tjetrin, ta duani njëri tjetrin pafund. Jeta pas ka surpriza shumë të çuditshme. Gjërat të cilat nuk e kishim menduar ndonjëherë. Mesazhi im për ju do ishte vetëm ky. Ta duani njëri tjetrin pafund, ta mbroni njëri tjetrin pafund, duke bërë gjën e dur, duke qëndruar në shtëpi, duke gatuar diçka, duke lexuar një libër, duke qëndruar bashk. Vetëm atëherë do arrim ta kalojmë dhe të vi prap ai momenti që të jemi siç kemi qenë gjithmonë, të jetojmë ashtu siç duhet, siç ne duam. Ju përshëndes dhe ju puth fort.